Stacione Shëndetësore Mbasin Lokale Leran miratos Verainci dhe ambulancat në Rahovicë, Soroti, Stacion Hekurorë dhe Ashan nga dita e djeshme do t'jenë në dispozicion dhe do t'punojnë gjdo ditë me orarë caktuar. Lajmin e ka konfirmuar për portalin Preshevakom, drejtori i Shtëpisë Shëndetit Preshevën Preshev, Driton Salihu. Salihu ka publikuar edhe statistikat javore për shërbimin Shtëpinë e Shëndetit Preshevën Preshev prej datës 24 shkurt deri më datë 1 mars 2020. Pra, se e përgjithshme ka pranuar 1197 pacient, ku ka realizuar intervenime intramuskulare 399 raste, infuzione 51, lidhje 35 dhe ka patur 7 raste për EKG. Tek ndihma e shpejtë janë evidentuar 290 pacient me intervenime intramuskulare 230 raste, me infuzione 25, EKG 21 dhe daljen të rend 8. Ndërsa në pediatri ka patur 711 kontrollime me pacient parashkollor dhe shkollor, ku janë realizuar 210 intervenime me 55 këshillimore. Dhe në repartin e stomatologji, si pasi raporti javor, janë evidentuar 504 kontrollime stomatologjike me 58 blumbime dhe 24 nxjerrje dhëmbi. Thuhet kështu në statistikat javore për shërbime shtëpinë e shëndetit, Preshevën në Preshevë.